Vajza e tezës time ishte 18 vjeqe, ndërsa unë 19 vjeqë atë kohë. Gjithë që ka ndodhi një natë, kur unë tjeta në shtëpinë e tyre. Kisha ardhur nga Vjena atë ditë dhe isha mjaft i lodhur. Ndalova të tezja sepse ata ishin më afër meje, se shtëpia ime. Ata kishin një vajzë të quajtur Maja. Tezja më ofroi të bëja dosh. U qarrova dhe fillova të lahesha në kabinë, me që isha i lodhur bash me vete. Le të ngrëm një herë që të pushojmë pak. Me qenë se isha aty duke menduar, u nxeha paksa dhe thash ta kryeja punën një herë vetë, që të derdhem dhe do të fle më mirë. Dhe ashtu bëra. Tashmë isha duke ngritur shkopin me dorë. Kur pa pritmas u hap dera dhe ishte Maja, vajza e tezës. Ajo që më pyeti me zëtë lartë, a keni pëshe, apo të të sjelë? E vërejta që syti shkuan të këshkopi em ingritur, nga turpi u zbeha si një leckë, sepse ajo më zuri duke u turbulluar, dhe i thash se isha duke u pastruar. Më falj u përgjegja ja, dhe doli me shpejtësi jashtë. Përfundova punët dhe shkova në dhomë. Kurtezja ime më ftoi për darkë. Unë u vesha dhe shkova u ula në tavolinë. Ndërsa Maja nuk ishte ardhur ende, filluam të hanim dhe ajo erdhi. Kisha tërp të shikoja në sy, por ajo më liroi duke folur me mua, sikur nuk ishte ndodhur asgjë. Biseduam gjatë dhe më pas shkova për të fjetur. Isha shumë i lodhur, ishte diku rreth orës 20. Më zuri gjumi me një herë, kur në orën 2 të mëngjesit, ndjeva se dikush hyri në dhomën time. Në fillim mendova se më merrte gjumi, dhe më kishte humbur mendja. Por jo, unë ndjeva një dridje të lehtë të shkopit tem. Ishte vajza e tezës Maja. Ajo kishte veshur disa veshje shumë të bukura dhe ishte nxehur atë shumë. Kur më parë s'ma kishte kapur shkopin, ashtu dikush tjetër. Dhe ajo e prekte me dorë. Shkopit tem i mungante vetëm pak prekje, sepse ishte gati, kështu që u ngrit në një herë, kur e preku Maja. Me qenë se tezja dhe burri i saj ishin në anën tjetër të banesës, ata nuk mund të na ndëgjonin. Çfarëdo që të bënim, prandaj fillova të mendoja nëse duhet ta bëj ose jo këtë gjë. Por Maja nuk më lëshon të shkopin, dhe ajo filloi ta lëpi dhe risa e ngriti mi, i thash të ma frynte. Sa mirë që e merte, ajo përvoj ishte më e mira në jetën time. Ajo e mori të gjithin dhe filloi ta lëpi. Mendova se do të derdhem, i thash se do të derdhem së shpejti. Por ajo nuk pranoi ta linte të ekte dhe mu përgjegj, sa i ëmbël është lëngu, dua ta shijoj. Pas kërsoj fjale, unë veç se u derdha. Ajo e lëpiu të gjithën dhe më tha: "Ky është lëngu më i ëmbël që kam provuar ndonjëherë." Pas kësaj, i hoqa këmishën e natës dhe të vogla të rozë, me që ajo nuk ishte asgjë tjetër. Nuk u përtova t'i heqja dhe i dolën mollat, të cilat ishin shumë të mëdha, madje më të mëdhat në pjasën e saj, si shtot ajo. Ula kokën dhe fillova të lëpia majat e mollave të saja të folta. Kur vepas, shkopi em ungret për sëri. Më kërkoj të lëpia zogon,
sepse, si që thot ajo, ishte lodhur duke e prekur vetë majën e ti. Zogu ishte tërësisht i pastër dhe plotësisht i lagur. Dhe unë e futa gjuhën time në zogun e saj ashtelë sa munda. Më thellë, bërtit për vajza e tezës time. Duke më shtyrë kokën, edhe më poshtë. Me qenëse, e kisha në mendje tashmë, e pyeta si çfarë stili të të dante. Ajo tha, unë dua të ullem mbi ju. U shtriva në krevat dhe bepas, zogu ishte mbi shkopin të. Ajo filloi të lëviste pijet e saja, dhe ishte e qartë se kjo i pëlqente shumë. Ajo shpesh më shtypte kokën në mollat e saja, dhe unë lëpia majat e saj, tashmë të ngurtësuara. Pasja bëra shto për 5 minuta, i thash të shtrijen, dhe të ngrinte këmbët në formën e shkronjës V. E futa nga dalë në zogën e saj, dërsa ja bërtiste nga kënaqësia. Dhe kështo për 1 ose 2 minuta, derisa ajo tha, se do të donte që unë të ja bëja prapë. Ajo ofrua kundër meje, dhe së shpejti, unë e kalova dhe të pasmën e saj. Vajza e tezës time kishte një të pasme hynore. E futa nga dalë shkopin pasi ishte ende i lagër. Nuk ishte problem, sepse e lyva në lëngun e saj të lagur. Në zogun e saj. Një hera jo më fatë ndalaja, se ndëgjoj tezja të burri i saj, që ishë zgjuar. Unë dalova, por ja futa deri në fundin e saj, që ajo të mësohi me të. Pas rreth 20 sekundash, ajo filloi të lëviste, dhe më tha që ta nxirja nga dalë të ta tërheqja. Dhe kështu e lëvizja për 3 minuta, kur i thash se do të derdhe. Ajo shpejt shkoi në sirtar dhe më dha një mbrajtës. E pyeta se çfarë do të bënte për mua, dhe ajo tha, unë dua të ma bësh edhe pak në zogun të. Dhe ja një mbrojtës tjetër për çdo radhë. Nëse derdheni, brenda. Vura mbrojtësin dhe fillova të ja bëja prapë. Ajo lëviste. Kur i thash se do të derdhem, ajo u tërhaq. Po që shpejt plastikon dhe filloi ta lëpi, duke prekur butësisht vezat. Unë lëngun e lash në të gjithë fytyrën e saj, pasi si pasaj përdorej si krem hidratues për fytyra. Pastaj ajo më tha, kjo ishte kryerja e asaj punës, më e mirë që kam pasur ndë njëherë, e dua shkopin tënd. Duhet ta bëjmë këtë më shpesh, mirë, dhe unë ju përgjigja asaj e vlefshme e bëjmë. Për të ndjekur, historitë e tjera, bëjeni kanalin Subscribe.